pour le but. Doit citat eroi. Mă rog, ce-al mai ai trăit? Solidaritate. Me pun un ai. Ce atit? Doa ce tali roni. Oa. Jo mo zo mo zo skem. Se kam marr besora, kam e kam marr un. Vendri punon, bryja te shterraca. Ok. Jam pa martë, jam pa me kalamaj. Ju që aty pa mi ju qeni gazetar në ratë parë, ne kësua kemi ratër u ka beltë, jena Romë, kuptoni drejtë, ne kësua kena. Ju pëse ma morë të landër, ku u martot me dashurë me armoni, për shfarë të je. Ta që është kjo pali që me kjoj mua për që pa në shteti, në ratë parë. E dyta, ma lirori në lërë njërë ma para, si shtetë që jemi, u jam baba dhe në nga fëmi vetë, unë jam, me që gotë kjo a gotësa ime, dërëtoj pakare, kamarja. A, bravo. U kam fëmi teme, u ne kam matë me dashuri, me harmoni. Ju tashë për shfarë të e hyni, tashë me këtë punë, gabel që jena në e lalë. U së më kamarë me zorë, me dëshirë, këpëto drejtë. Edhe këtë e flasë realitetin, që mos në i shtetën punë tona që a i mi ka bërë në Romë. Këpëto drejtë. Para, me thanë drejtë, e du të ma lirurit dhe andre, a të ba me fmi, edhe të amari madhë me fmi në vetë, ka i du, da shurë harmoni. Nuk në ardi, që nuk u ajo si kurlimi në kanadu, që nuk i dimin këto rethane të qarë benin këto ligje që kanë dalë, që neve kemi traditën e kur vetën martojmë i shpeto. 12-13 vjeç. Ta shqipas kanë gjerë ligji përse martojnë 12 vjeç. Ne kemi traditën e vekur bejtët. Martojnë të vegjë? Të vegjë. Që po uri të qupa nuk u e marim neve që thonë qarë për ngeska që se marim. Ta shi ne kërkojnë mëndime për djalin që përse ma morën djalin bërënda. Që është bala është e vogë. Qarjeta unë me pension, a ju punon djalkë. Ja, atje në komunale, në plerat. Edhe në banë gruan edhe fëmine. Po ta që të mendoj e qeveria për atë, kush do të arrit atë fëmine? Ne qaj fajmë, ne kemi tradit që shko ligjet që kanë dalë ta shi kanë dalë këto ligjet? Ta shi kanë dalë. Ne kur vetë të përbëjmë vite që martojmë i të vejgjën. Ata i din. Ta shi pas kanë gjirë ligjet qeveria ure. Në traditën e kurbetë do futet qeveria që martojmë të vegjël. E kemi traditën e vegjël. Ne nuse të vegjël i marim, i mësojmë në basë huqeve tona. Si marim të mbëdhejnë. Ne kemi profesh, po t'i e qupa me mame.